E pra të dashur miq, ja kur i takohemi së bashku në këtë orë të vonë për të komentuar këtë avantazhin që vllau i madh i dha Brikenës si lidere. Do të thënë zarfi i zi u hap. U dënua Casey, u dënua Ina, u dënua Stelina bashkë me Inën, e patë edhe vet, u dënua dhe Eriku. Tani, unë mendoj që gjuhë të rënd ka përdorur dhe Miri brenda asaj shtëpie, sepse dhe Miri ka kërcënuar shumë Malin, ka nisur dhe ta godet, do të thënë ka qenë dhe i ashpër, por ja që nuk u përzjodh nga vllau i madh që të merrte dënimin apo të ishte në atë grup, por gjithsesi do të thënë Mateo këtu hyri nga hiçi. Tani, unë do t'jap mendimin tim, me gjithë respektin për të gjithë. Mendoj që Brikena, edhe në qoftë se opinionistët thanë që Brikena dëshiron ta heq Mateon nga shtëpia, unë mendoj që Brikena tani i ka hapur vetes punë. Do të thoni pse? Sepse nuk ma merr mendja që publiku do heqet Mateon. Do të thënë në këtë kombinim, për mendimin tim, është më e rrezikuar Ina edhe Eriku. Po shumë më e rrezikuar në këtë lojë është Ina. Po tani, në qoftë se do del Ina, do prishte trekëndëshi Stelina, Casey dhe Ina dhe nuk e kemi telenovelën turke në këtë mes. Edhe pse do të thënë Casey më tash është afruar shumë me Inën dhe e shoh realisht shumë të ashpër me banorët e tjerë në raport me këtë gjë që ndodhi. Në anën tjetër është Mateo dhe Brikena, në qoftë se do të ri, do të thënë publiku do të jetë shumë kureshtar për vazhdimsimin e marrëdhënies së tyre dhe a do t'i kthehet Mateo me hakmarrje Brikenës në këtë lojë, sepse Mateo që tani do të thënë u pendua shumë që e ka mbështetur, e ka përkrahur dhe e ka shpëtuar. Dhe ai më shumë i rrezikuari, do të thënë nga që nuk ka dega se ku të mbahet, nuk ka krijuar një histori të tillë brenda shtëpisë së Big Brotherit, është Eriku. Do me thënë e shoh Erikun më të djegur në këtë mes se sa Mateon. Por gjithsesi, ne do të shohim se si do shkojnë gjërat. Mendoj që nuk ishte një përzgjedhje e bukur e Brikenës. Brikena duhet të jetë më e sinqert sepse e kishte shumë problem ta shikon Mateon brenda kësaj shtëpie. Mateo që në momentin kur ka hyrë nuk është se ja ka thënë apo e ka vënë në një qosh Brikenën për lidhje, përkundrazi Mateo nuk ka përdorur asnjë gjë, nuk ka përmendur asnjë emër, do të thënë që në momentin kur Brikena në dhomën e akuariumit i mbylli gjërat me Mateon dhe Mateo aty ka përfunduar. Nuk është se ka vazhduar ta ngacmon apo të merret me të, apo t'i propozon diçka që ajo të ndjet në sikletin shumë të madh, që Mateo të largohet nga shtëpia dhe ajo të jetë rahat. Mendoj që është një përzgjedhje e gabuar, nuk mu duk një lojë strategë, mu duk një lloj inati që do të thënë Brikena e ka shumë seriozisht këtë inatin me Mateon, por unë e di që publiku nuk do të bën përzgjedhjen që Mateo të del nga shtëpia. Do të thënë fatkeqësisht, edhe pse mendoj që ka shumë për të dhënë brenda asaj shtëpie, është një artist me shumë vlera. Eriku është më i djegur sepse Ina ka një histori dhe mendoj që publiku është kureshtar të shikoj tani si do sillet Ina me Stelina, si do sillet Stelina, është banore e ndar, çfarë do ndodh me Kesin, do të thënë ne jemi një lloj shoqërie që i kemi qef shumë këto dramat. Kjo është analiza ime rreth kësaj ngjarje dhe më shumë do të thënë që shoqëria jon tani ka më shumë interes që të ndjek se si do veproj Mateo në të ardhmen me Brikenën, çfarë do ndodhë etj etj etj.